por fat keq ajo që vërej është një stepje e madhe e vendeve anëtare, e përfaqësuesve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sa i përket Shqipërisë. Këtë ka konstatuar kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë takimeve që ka zhvilluar në Bruksel në punimet e Asamblesë Politike të Partisë Popullore Evropiane. Në veçanti, tha kreu demokrat, shqetësimet më të mëdha që u adresuan janë në drejtim të shtetit ligjor, luftës kundër krimit, luftës kundër korrupsionit. Pa dyshim që episodi Tahiri dhe mbrojtja e tij politike me imunitet parlamentar, sikundër dhe largimi në drejtim të paditurit tre oficerëve madhor të policisë pasi ata u vënë në akuzë dhe u kërkua arrestimi në lidhje me trafikun e drogës, kanë lënë një shije shumë të hidhur. Avantazhi i të qenit në këtë takim është se vendet anëtare po ngrenë probleme të cilat opozita ka tash 4 vjet që i denoncon. Shumica dërmuese e vendeve anëtare janë bërë shumë të ndërgjegjshme për këtë problem, tha kryetari i Partisë Demokratike, sipas të cilit kjo mund të pengojë rrugën evropiane të Shqipërisë, duke ndëshkuar qytetarët shqiptar. Për të gjitha këto, opozita ka ofruar rrugët e zgjidhjes. Zgjidhjet politike që opozita ka parashtruar janë kundërshtrimin ton, edhe rruga e cila do të bënte të mundur avancimin e interesave europiane të Shqipërisë, dhe kjo është zgjidhja një qeverie antimafia që do të shkëpus lidhjet e krimit me politikën, që do të përgatisë një reformë të vërtet zgjedhore dhe do të çojë vendin me sukses drejt një qeverie legjitime përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme.